Kryeministri Edi Rama paralajmëroi një val të re reformash të domosdoshme për integrimin në Bashkimin Evropian në bashkëpunim me Komisionin Parlamentar të drejtuar nga Fatmir Xhafaj. Nga Pallati i Kongreseve, ku mbajtën punimet e konferencës së ambasadorëve, Rama kërkoi një diplomaci më dinamike në rrugtimin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pa na kërkuar askush, ne kemi nisur një proces të ri përmes një synimi për të lançuar një dalë të re reformash, duke u organizuar në kuvendin e Shqipërisë me Komisionin e posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin. Samiti i Komitetit Politik Evropian dhe Samiti NATO-s janë dy evente të nivelit të lartë ku Shqipëria synon të jetë mikprice në tre vitet e ardhshme. Ky respekt, ky besim, ky prestigj na bën sot që të jemi vendi që do të mikpres liderët e 44 shteteve europiane vitin e ardhshëm në samitin e Komitetit Politik Evropian. Dhe po ashtu, ky respekt, ky besim, ky prestigj, na jep mundësin të jemi mikpritës të samitit të NATO-s në vitin 2027. Rama kërkoi nga ambasadorët e pranishëm që të rrisin angazhimin për të kujdesur për shqiptarët që jetojnë jashtë vendit, duke përforcuar shërbimet konsullore dhe aleancat strategjike dhe miqësitë tradicionale.